të zakonet e këtij vendi janë trashëgimia e pasunia që na lënë parët tonë. E na e kemi dhënë besën që kemi me jetu e me punu me faqe të bardhë. Gjithmonë me shikim ka e ardhmja, me punë për kushtim e vëmendje ndaj detajeve, për rehatinë e sigurinë së secilit. Angazhimi pandalshëm e përkraja në çdo moment është vlerë e nderë për ne. Që qastet më të lumtura në jetë, ti ndajmë më dashurinë. Me ata që gjithmonë qëndruan pranë nesh, e ishin pjesë e suksesit tonë. E këto qaste i kthejmë kujtimet paharrueshme. Tradita vazhdon, e besën e mbajmë, brez pas brezi. Cov Defense është produkt i cili ndihmon në rritjen e imunitetit. Gjithashtu lehtëson gjendjen e cila vjen si pasojë e gripit dhe infeksioneve virusale, sidomos të rrugëve të frymarrjes. Ky supliment përmban 4 elemente në një vend: lizinën, vitaminën C, zinkun dhe vitaminën B12. Cov Defense, për shkak të përmbajtjes dhe veçurive që ka, luan një rol shumë të rëndësishëm në forcimin e imunitetit për të mbrojtur nga COVID-19. Përdoret para dhe pas infeksioneve virale. Dozë e rekomanduar 2 kapsule në ditë. Cov Defense. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentore, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gju angleze, gju gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive. Po, edhe kom t'i kam paralizu, edhe mushklin t'i kam kancer. Mjekti më kanë thonë që kjo është mu e pashërë, kancera gjenë. Nuk e këmë ditë, kina për në më qashtu, se kina ditë asë një pëntuar se ka ditë që unë kancera gjenë. Me pas ditë që unë kancera gjenë, s'ki që një asë një më për në. Pas shumë vitesh vuajtje nga sëmundja e kancerit, zëri i shpuntorit të ndërmarjes Saloniti, Faik Brava, u dëgjua edhe njëherë brenda objektit ku ka punuar më shumë se 30 vite, pa ditur se një ditë do të bëhet shkaktari i kancerit në mushkëri. Ky i shpuntori kësaj ndërmarje, që dikur mirrej me prodhimin e pllakave dhe gypave të azbestit, e pati të pamundur të ngrihet nga shtrati për të rrëfyer sfidat që ja solli qëndrimi brenda këtij objekti me përmbajtje të rrezikshme kancerogjene. Ai sot ka vesh një kërkesë, zbatimin e vendimit të Agjencisë Kosovare të Privatizimit, përmes të cilës do të mund të marrë dëmshpërblim për gjendjen e tij shëndetësore. Të njëjtën po e presin tashë sa vite edhe mbi 400 punëtorë të tjerë, po ashtu të prekur nga kanceri, si pasojë e punës në këtë ndërmarje, ku 250 prej tyre tashmë kanë ndërruar jetë nga sëmundja e kancerit. Ndodhemi në objektin e ish ndërmarjes shoqërore, Saloniti, në hënte e Lezit, komunë kjo e cila ndodhët në kufi me Maqedoninë e Veriut. Dhe ndodhja ndërmarjes përbëhet nga rrëth 9 hektar tokë, si dhe ndërtesat e tjera shtesë ku gjinden zyrat e administrates, depoja dhe ndërtesat ku ndodhët terminalit doganor për portin Kosovë, Maqedoni. Nga vitet e 70-ta, në këtë ndërmarje është bërë prodhimi pllakave dhe gypave të azbestit deri në vitin 2002,
kur ishte mbyllur nga un miku, për faktin se Organizata Botërore e Shëndetësisë kishte konstatuar se lënda e parë e kësaj fabrike, azbesti, është i dëmshëm për shëndetin e punëtorve dhe komunitetit që jeton në afërsi të fabrikës. Patkeqësia më e madhe është se tani kur po flasim ne për këtë çështje, gjysma e atyre punëtorve që kanë punuar këtu sot nuk janë gjallë, pasi që është konstatuar edhe me raportet e mjekëve, sepse shkaktar për vdekjen e tyre ka qenë kanceri, e cila përmbajtja e cila ka ardhur si pasojë e punës në këtë ndërmarrje. Për çka në fakt në fillim ata nuk kanë qenë të njoftuar për nivelin e rrezikshmërisë që kanë pasur mbi shëndetin e tyre. Por me kohën, do thotë siç mëson edhe ekipi ekspozes, në vitet e 80-ta ata janë informuar mbi rrezikun që kanë pasur dhe nga ajo kohë kanë filluar të mirën masa për mbrojtjen e shëndetit të tyre, por që fatkeqësisht këtë nuk kanë arritur ta bëjnë. Në këtë pjesë, siç rrëfejnë ish-punëtorë të kësaj ndërmarrje, ka qenë faza e parë e pranimit dhe përpunimit të produkteve të azbestit, e cila është konsideruar dhe si faza më rrezikshme për shëndetin e punëtorve, ku të gjithë ata që kanë punuar në këtë pjesë, tashmë kanë humbur betejën me kancerin. Bazuar në vlerësimet shëndetësore, çdo minutë që ndrimi në një ambient ku ka përmbajtje të azbestit, konsiderohet i rrezikshëm për shëndetin e njerëzit. LRM për punëtorët që kanë qëndruar këtu dhe kanë punuar me vite të tëra, që me pas kanë rezultuar të jenë të prekur nga kanceri. Pranë shtratit ku qëndron ishtrir Faik Brava, një tavolinë është mbushur me dokumente që pasqyrojnë gjendjen e tij shëndetësore. Sëmundja e kancerit aty kishte sjellur edhe probleme tjera shëndetësore, duke mbetur kështu edhe i palevizshëm. Kompti kam të paralizum, edhe mushkëni kam kancer. Po që një atëri vetë më kanë asë më kanë shpatë. Mjekëti më kanë thonën që kjo në së mujë pashërë, kancer e gjenë. A i thotë se ka të pamundur sigurimin e terapisë mjekësore, për t'i bërë balë betejes me kancerin. Asë penzi, asë po më delë. Dicin po më shkonë mështë. A po mërin me ble krejt barna? Jo, së po mërin. Qështë të kushtë mundet po me aparët për me ble barna. Valoj shumë zamet e kam, po qëta është, qëka me po, qëta është, së për dija zve, qëka me thonë. Në rrëfimin e ti për ekspoze, a i të regonë se nuk ka qenë e djeni së punat të cilin e ka kryer. Ka pasur përmbajtje kancerogjene dhe se i rrezikoi shëndetin. E kena ditë asë një pëntuar se ka ditë që unë kancerogjen, me pas ditë që unë kancerogjen, s'ki që një asë një më përnu. Ky ishë punëtori ndërmarje Saloniti, për që të zbatohet vendimi AKP-s, për dëm shpërblem dhe i punëtorve të prekur nga kanceri, për mes të cilit thotë si takojnë rrëth 22.000 euro. Kena pas dhe parë me i morën për AKP-s, në kanë që vendimet, Gjero lëgarin e bankës në e ka dhonën, parët nuk i kina morën. E presim që të parët mësë për në apin, e për më shëru. Jo që më po ase, po bërë me në nalë që dhëngë të mu më nalë që e kam. Po shtetin kisha thonë me i dhonë që të parët, ishë mi kurtalisë pëntuar, se ka edhe që janë të smundë ka, nuk janë veçune, po ka edhe tjerë ka, 250 që kanë dikë, po ka edhe tjerë që janë të smundë. Qëtashtë e ka nevoj me në dhonë, qëtashtë e kina me të në kërkunë. Ekspozej mërvesh se kompenzimi për dëmët shëndetësore për punëtorët e kësaj ndërmarje, pritet të bëhet në vlerë prej 702 euro për çdo vit të punës në këtë fabrikë. Ndonë se aplikimi kështë njësur nga viti 2011, as një nga punëtorët nuk e ka marë dëmë shpërblimin që ju takon, as 11 vite me vonë. Aplikimi o bom me njëherë në 2011, po AKP-ja e ka zxatë dherën 2014.
2014 na është njoft e drejta për dëmshpërblim. Se cili punëtor, 480 punëtor I kanë vendimet që vet AKP-ja I ka lëshu se në çfarë shume do të kompenzohen. 250 punëtor është numri I cili o prek nga kanceri. Ata të gjithë kanë rru jetë, kanë me dikun 230 që janë gjallë. Më besoni se është shtirë kur një kolegë shkon e viziton në spital apo në shpi, e sheh që nuk ka mundësi me I ble barnat, se dihet barnat e kancerogenit çfarë çmimi kanë dhe çfarë shume vjen trishtim. Trishtimi më kat I madh, mjerim është 11 vjet, 8 edhe 3, 11 vjet ka zgjat procedura e hala, kur gjo shkojmë si sindikat, mërmi me problemet e punëtorve, na këpë të krejti në konë, na thëjnë pengesa është do ankesa janë, veç për që ata s'mujna me javdhonë, a vendimin e vetë AKP-ja nuk mundet me realizuar dhe se realizuar. Kjo është mëkat I madh, kjo është çudi e madhe që ish një shtet, 11 vet mes me mujt me e realizuar një vendim tillë është për të çuditë. Një tjetër punëtor tregon se ndodhen në vështirësi të mëdha në mungesë të implementimit të këtij vendimi, ndërkohë që përballen edhe me sëmundjen e kancerit. Me e zbatu vendimin, me ju ndalë ndim tine punëtorve që janë njerim me 182 euro penzion apo penzion pleçnings që nuk e ka arrit me dalë në penzion të regullë, nuk mundet kurse si smundjen e kancerit me e përballu. Bile barnat me I siguru, ne nuk ina të korku lëmosh, ne ina të korku atë shka I takon punëtorit. Nga koha aplikimit ky ish-punëtor, së bashku me përfaqësues të sindikatës, pothuajse çdo vit kanë trokitur në dyert të AKP-s dhe institucioneve të tjera të vendit për të kërkuar të drejtën e tyre, por që kërkesat e tyre del të kenë hasur në vesh të shurdhër. Prej AKP-s sa herë që kena shku, na thonë pritni mrena mujt, mrena di mujve të ka më realizu, që së realizu asë njëherë e qesin si penges kryesore se kena lëndë pashirtu me halda. A me shëndetin e njërët nuk vjen asë kur gjo, për esopin tim nuk vjen asë gjo. Deri tash nuk I ka da këto mjetë, pe 2014 që I ka morë vendimin për mi nda këto mjetë dhe e ka vanu asë shumë që nuk ka posë nevoj për shkak të ankesa, se ankesat nuk kanë pas të bëjme me dëmshpërblimin, dhe dëmshpërblimi o këndashtën mini herë më mdoje për punëtor të cëllet janë në smuje të gjithë. Për ndryshe ato kanë vdekën 250 edhe kanë pas dhimbje të mëdhe, krejt për kancerit, ku edhe onë është vërtetu edhe me mjetë medicinën nobeleqë, të gjithë punëtorët kanë dalën me kancerogen, pe asbestit. Një tjetër ish punëtori kësaj ndërmarje, e cila ka bërë kthesë të madhe në jetën e tyre, ka treguar në detaje nivelin e rrezikshmërisë me të cilën janë përballur çdo ditë të punës, pa qenë në dieni për përmbajtjen kancerogjene. Asbesti konën më I rrezikshëm ja konë ai kartërti, I cili është importu për Kanadës, dhe ajo konën që shme thonën helmi me rrezikshëm nërke. Po, drejtën mi ju të regu e nuk kina pasë në mbrojti,
Në 88 një inxhinier ka shkuar në seminar në Bashkimin Evropian në Belgjik, dhe atje u kuptua se çfarë përbëmje ka e azbesti. Edhe kanë pasur që është kancerogen, edhe pas çaterët kanë filluar me ndaj dhonën ka 1 kg Witharp ose Coca-Cola, diçka që si lëngë që kanë pasur. Po në rrishë ajo ku ndeshte neve me nëllon tomëll. Edhe si di Moskvina qëtu në qëtallun që qëtu, o konën maj rezikshmi, se qëtu bo përpunimi i azbestit ku ka hinë maqina, dhe këtu krejt qëtu punëtua, qëtu punëtua që ka kanë përnu qëtu, këtë kanë vdekën. Asë një nuk është gjallë. Edhe atje ku kumë punu une te faza dhe, për jashta edhe atje na krejt kanë vdekën, se dija i na një 3-4 vetë. Sa ti u bë përpunimi i gdhendjeve gypës për lidhjen e gypave, edhe ato ketë kanë ndjekën pe kancerit, pe azbestit. Po, materiali u përpunuen në tri vija, vija pllakave, vija 3 metre, gypa 3 metre dhe 5 metre. Te 5 metre si gypat kanë hien në ato bazenat në ujë, dhe ati kanë netën 15 ditë, tani mas 15 ditë kanë dalën në përpunim ati ku kumë punuone, ati u bo gdhendja. Dhe tani u bo e ka dalën në shqitje. Po nërishë të gjithë materiali shka konën, po hami kaltirti edhe ki i bardhi azbest, janë konën të të kretë, janë konën kancerogen. Jo, nuk e kena ditën, thashë në 88-ën kjo u vërtetue ingjineri që ka tregue, se po nërishë për para nuk u ditën që ka qenë kancerogen edhe që do të më mbrojtën, po shemë me pas Moska, me pas në Tomëllë, mi pas mjetet mbrojtëse, po shemë në përëndim ato i kanë pasën me teshat mbrojtëse, me Moska, plus kanë pasën beneficione në Tomëllë, edhe plus i kanë quen në pushime në matë mira, në aerë matë mirë, këtu ne nuk i na pasën ku një farë beneficioni nuk i na pasën, hiqë absolutisht, edhe i na konë ketë, i na konë pa mbrojtën, nuk i na pasën ku një farë mbrojtën nuk i na pasën. Vetëm edhe në bilisht ku kina shkue, që kina në kontrol, krejt është vërtetue që ina me kancer. Me dokumenta i kina, me kaket i kina. Ja, i kina ndërzu në AKP. Për nërishë AKP ja ka shkel drejtat e njeriut i ka shkel. Ferhat Kuka, i cili ka udhëtuar në çdo ditë punës nga Kaçaniku në Han të Elezit, fletë edhe për lloje të kancerit që janë shkaktuar nga puna në këtë ndërmarje. Çka i kum klasifikue janë tri lloje të kancerit. Do janë me dhimbje të madhe, për shembull i merr na pat shumë shpejt. Mrena 2 muaj 3. Ka për shembull që i ka çerrur syve, bëlim për fat e therra një punëtor që i ka çerrur synin dhe nuk ka ardhur. Ka punëtor që për shembull e ka shkatërru e krejt për shimë dhe ja ka morë edhe trupin. A pëtën se shkoj i vizitoj edhe kanë të meta për shimë. Kanë dhintën, tri loje e ditë të azbestit të tunë që të kancerit janë që dominuen. A pëtën. Vesh ka mas shumë të janë që ki kancerit ma i rëzeshën ma shpe që i mune. Edhe këto ki ka shumë mjetë do të me pasën për më shirue. Se janë barnat i shtrejta, injekcionet janë shtrejta, ka edhe që edhe së një gjojnë këto heqë, do të me shku e janë në Shqipëni, janë në Shkupë, se për nërishë e këto edhe nuk gjinën. Me edhe kështu përshemë nuk ka ku një farë beneficioni, nuk ka e përshemë që... Ja është ashtë që i kina organizu në punëtor, përshemë që i kina më ledhë pare për mi quë e minimume, kush ka pasën. Dërisa leviz në përhapsirat ku ka punuar, a i përsërit kërkesën e ish kolegve të ti për dëmë shpërblim shëndëtsor. Kërkesa jo është AKP-ja sa ma shpet mi nëj shlu pare. Vendimi unë i plët fuqishëm, ose AKP-ja në ta shlu e një vendim tjetë përshimë që nuk duhe në mina i dhonë, ose në të shlu e pare. Lidhur me rastin, ekspoze ka kërkuar shqarim nga Agjencia Kosovare Privatizimit.
por nga aty thonë se pagesa mund të bëhet vetëm në momentin e njoftimit nga dhoma e posaçme e Gjykatës Supreme, të numrit dhe vlerës së ankesës ndaj vendimit të autoritetit të likuidimit pranë kësaj gjykate. Ndërkohë që ka njoftuar se autoriteti i likuidimit për ndërmarrjen shoqërore PMN Sharr ka pranuar javën e kaluar listën me kërkesat nga dhoma e posaçme e Gjykatës Supreme dhe është në shqyrtime sipër të saj. Të njëjtën e kanë konfirmuar edhe në Gjykatën Supreme. Në një komunikim përmes postës elektronike nga kjo gjykatë, kanë thënë për ekspozet se janë të regjistruar asilanda aktive me vendim të autoritetit të likuidimit, gjithsej 275 lëndë, të cilat janë në procedurë gjyqësore, ndërsa në kolegjin e apelit janë të regjistruara 17 lëndë, po ashtu në procedurë. Së fundmi në lidhje me ndërmarrjen shoqërore Sharr AKP-ja, listën e lëndëve e ka pranuar me datën 8 shkurt dhe është njoftuar saksisht me numrin ankesave për ndërmarrje në fjalë. Ndërkohë që për vendimet, gjykata ka njoftuar se kjo varet nga puna e gjyqtarëve, të cilët janë të ngarkuar me lëndët dhe lëndët janë të ndara në shkallë të parë në 10 gjyqtarë, kurse në kolegjin e apelit shqyrtohen nga 3 gjyqtarë. Në anën tjetër, dikush që përfaqëson të drejta të njeriut, pohon se në rastin konkret, janë shkelur ato. Mënyra se si është përcjellur ky proces me bartje të përgjegjësisë nga njëri institucion tek tjetri, sipas BGJ Shalës, përbën shkelje të drejtave të njeriut. Është një drejtë që të kanë në botë punë që kanë bërë, dhe si e tillë, është drejtë e njëriut e qëta do të realizohet për mos realizimi i ati vendimi, natyri që përbërë shkelje flagrante të se drejtë e njëriut. Ne edhe me hëndë kemi reaguar për këtë rast, si kur që edhe për rast e tjera, po këtë rast është më ndjeshë për fakti që përshka këtë sasis të matë e azbestit, një numër i të punësuarve, kam ndëruar jetë, të tjetë janë të sëmurë rëndë dhe nuk mund të realizohet të se drejtë, po kjo nuk të nënkuptojnë që ata dohet, ose të shkrimtarët të tyje dohet të privohen nga ajo drejtë. Problemi është se këta ka qenë të vendosur në gëshërën midis AKP-s dhe Gjykatës Supreme, dhe gjithmonë Gjykatës Supreme dhe AKP-a e kanë hudhë përgjësit të njëra tjetëra dhe e kanë pësuar pikisht këta punëtorë. Do onë, mendoj që në që ose kjo mahet e ka pasë një ta që është me një, përshka të shumë raste të patrejtuarë, ta është nuk ka asë një arsye që kjo të shërbej se një alibi për të mos kompenzuar punëtorët në hanë të njëzit. Ne, ta është dhe fillim, ne e konsiderojmë pa asë dëshim që shkeri të zesit të njët. A i pret që sa me parë të bëtë kompensimi i këtyre punëtorëve, të cilët pa djenin e tyre me vitet të tëra, kam punuar me materiale kancerogene. Një mbojë investime, ka pa donacione, edhe për gruposin, po edhe për ndërimin e sistemin të filtreve, atje përshka këse ndotës të matë e arit, mirë për kjo është diqka tjetër, kjo nuk do të ndërlijet me një drejt që i ta kanë për të kompenzuar, ajo është ajo investime nuk është bërë që këta të kompenzohen, po ajo investime është bërë që thjeshtë të minimizohet apo të pamundsohet të rrezikimi i jetës për ata të cilë e ka vazhduar punën, po halli është që këtyre nuk për kompenzohet në drejtë që i ta kam, dhe aty e që tërën problemi. Ndërka që, po e thamë prapë, këto është që është eksesivisht e gjykatës e cila do të urdhëroj kompenzimin. Ligji nuk le hapsirë për në qopë se dikush ka të drejtë. Ligji nuk le hapsirë për interpretimit e ndryshme dhe ligji në qopë se AKP-a dikur ka qenë mbi të gjitha ligjet dhe ka qenë ligj, ka qenë edhe një institucion edhe mbi kushtetutën e Kosovës, tash jenë ndërthana të reja dhe AKP-a do t'i bindet vendimin gjyqësore dhe do t'i kompenzoj të gjithë punëtorët të cilët e kanë fituar a drejt dhe të cilë u është përmurë deri me tani. Edhe një gazetar i cili ka trajtuar me herët rastin e fjalë, flet për një kontradiktë të madhe ndërmjet të dhënave të prezantuara nga Agjencia Kosovare e Privatizimit dhe Gjykata Supreme.
Në pjesën e parë kam trajtuar vetëm elementin njerëzor, pra rrëfimet e tyre punëtorëve. Në fakt ato e kam prezantuar në përgjigje të AKP-s, ku thotë se shkaktar pse këto mjete nuk po jepen punëtorëve është në numër një numër i madh i ankesave në dhomën e posaçme në Gjykatën Supreme. Pas kësaj realisht kam tentuar të marr një përgjigje prej Gjykatës Supreme, edhe pse me vonesë ata më kanë treguar që janë 224 ankesa në procedurë sipër dhe 29 në kolegjin e apelit, për derisa të dhënat që i ka dhënë AKP-ja janë le të themi dukshëm më të larta. Ata thonë që janë mbi 700 ankesa që po presin trajtim në Gjykatën Supreme, pra e kemi një kontradikt tepër të madhën mes të dhënave që i ka AKP-ja edhe Gjykata Supreme. Si pas ti këta ish punëtor, kanë mbetur peng i vendimeve gjyqësore, që nuk kanë gjetur zbatim mas 11 vite me vonë, pas regullimit me ligjë për dëm shpërblimet për punëtore të prekur nga kanceri. Saloniti ishte shitur në valin e 40 të privatizimit, saksisht në 20 qershor të vitit 2006. Dita e zakonet e këti vendi janë trashëgimia e pasunia që ne lëndë parët tonë. E ne kemë dhënë besën që kemi me jetu e me punu me faqet bardhë. Gjithmonë me shikim ka e ardhmja. Me punë për kushtim e vëmendjen ndaj detajeve. Për rehatin e sigurinë së cilit. Angazhimi pandalshëm e përkraja në çdo moment është vlerë e nderë për ne. Që qastet ma të lumë të në njëtë, ti ndajme ma të dashtunit. Me ata që gjithmonë që ndrunë pra nesh, e ishin pjesë e suksesit tonë. E këto qaste i kthejmë kujtimet paharrueshme. Tradita vazhdon, e besën e mbajmë, brez pas brezi. Kof Defense është produkt i cili ndihmon në rritjen e imunitetit. Gjithashtu lehtëson gjendjen, e cila vjen si pasoj e gripit dhe infekcioneve virusale, sidomos të rrugëve të frymarrjes. Ky supliment përmban 4 elemente në një vend: lizinën, vitaminën C, zinkun dhe vitaminën B12. Kof Defense, për shkak të përmbajtjes dhe veçurive që ka, luan një rol shumë të rëndësishëm në forcimin e imunitetit për të mbrojtur nga COVID-19. Përdoret para dhe pas infeksioneve virale. Dozë e rekomanduar 2 kapsule në ditë. Kof Defense. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjienë dentore, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menaxhment, juridik, shkenca politike, gju angleze, gju gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive.